Ku të ka ra fisheki, piu! Me të vetë pak Fol. për luftën e fundit në Galicë, për ves. A e mon men a ka hjek ky fshat fort pej luftës? Për luftën e 98, 99, që tash luftën e fundit, ne jena konë në Shlan. Në Shlan, këtë po. Në Shlan jena konë aty, edhe ushtria jonë, tha tërheqim se pasha zotin, po vinë policia. Ha, po ku më tërhjek, ku duhet më shku tash o burrë? Ka t'ja jap zoti. Dulum, pe aty, te ku më erdhëm, këty në fshat ku vina, në fshat kërkush hiqja. Krejt ishin dalë, male, fusha, në qavicë. Haj me detaj, qa me bo? Dola edhe unë, dola me do shoqni, dola në malë që atje, nejtëm, dekte e n'aksham, n'aksham, erdha në shpi, i mora do bukë, qysh mujta, edhe ata bukë me një kushëri tem, ata shkijet ishin konë në tonë, ka jona, din në atë kudën, e në tonë aty. Ai Miftari, ai kushërini jem, baba të vllazën i kam, ku po gjujnë pe atit, me ato blinda. Ku, ku në vështirë kam i marrë do ujë, është një farë kroni e kem aty. Ku të ka ra, fisheki, piu! Erë ma kajti në unën, ti i ben kirën. A, pështu e thot, jo, jo, veç lastikët, të te kanë bumru. Që janë o, thash lastikët? Lastikët apet blihet. Veç let nuk e keni kalu hiq. Ja, më, tani marshin lop. Qa kanë pasë në fshat? E marshin lop, e marshin shkijet lopt, e qitshin kamion, traktora. Qitshin tra i poshëm, në pej bregja tjera, që kua bregja të mo? Pej atje i poshëm, bëllicat ja kishin në nati. E marshin e qetën, tep në trakt. Kceshin shkretat pe traktor e rashin tokë. Ne, letë s'e keni kalu hiq. Po kush më po s'u kon letë e vëlloi me nërë pa te, s'ka pas letë hiq, buletari dalën bjeshk. Shashirit e ke vëlloi dilni, the kem të qavicë, s'ka dilni. Një me dulën i hangër dreqin të qavicë, atje tani u mytën dhe tunë, një djali vllavë teme, njoj kushe, dy Dy, tre të kusherinit, veç katër prej këtyt, atje një, një atje në altë Ramadanisë, si thujna, pes, ja mytën. Pes shkijet, që ja mytën shkijet. Ja. Po në familjen tonë nuk, nuk ka bo, nuk ka ja, prek. Jo, veç, ka prek për dërsi, vllaun që kem vllau, ja patën myt djalin. A po, a? Po, vallahi, në qitë qavit ja kanë myt djalin.